Ve shqiptar. Një kryeministër që udhton me charter në mënyrën më abuzive 137 ultime me charter për konferenca, për weekende, për ahengje, për të gjitha. Që një charter shkon në varësi nga distancat e fluturimit, charter i madh se e ka tani ata Ismailin që e ka ja merr Air Albanias, ai është me dhomë gjumi brenda. Është punë saltanetësh të jashtëzakonshme. Me një charter, pra që shpenzon nga 150 deri në 300.000 kur ai fluturon me charter nga Tirana në New York, nga New Yorku në Florida për të pa Super Bowl-in amerikan, super ndeshjen e futbollit amerikan. Pra, të gjitha këto dëshmojnë se ky njeri është larguar sa në hën apo vite drite nga realiteti qytetarëve shqiptar. Shqiptarët nuk mund ta mbajnë me tutje këtë njeri.